Një duo koncertante në violin dhe piano solli në skenë për publikun e Tiranës, Silvana Skënderin dhe Ulsi Xinxon. Violinisti Ulsi Xinxon rikthehet në vendlindje pas një karriere të gjatë 20 vjeçare në skena të ndryshme. Ai ka performuar në Sloveni në operën e Sarajevës, në Filharmoninë e Malit të Zi, në operën e Samsunit në Turqi, por luan si soliste dhe në sallat më të famshme botërore. Për afro një orë, publiku kryej qytetas shijoi koncertin me pjesë të zgjedhura nga Beethoven, Tchaikovsky dhe Schumann në sallën e Akademisë së Arteve. Pianisti Skënderi dhe violinisti Xinxo kanë në repertorin e tyre emrat më të mirë të muzikës klasike shqiptare dhe asaj të huaj.